po flasim dhe po shpalosim problematikat e rinis tonë, të cilën e ka gjetur këtë vit me një përqindje të rritur në papunësi në 9%. Jemi këtu së bashku me Altin Hazizaj që keni bërë edhe studimin. Altin, keni intervistuar 1000 student të rinj. 1000 të rinj dhe ka rezultuar që papunësia tyre është 9% më lart nga viti i kaluar. Shifre frikshme? Që në fakt ka vetëm që bëj një sqarim për sa për kësaj statistikave, papunësia vazhdon të jetë problemi kryesor i të rinjve në Shqipëri, po jo vetëm. E para, ajo që ka rëndësi për sa përket 9% në rritje, kjo është perceptimi të rinjve se si ka ndryshuar nga raporti i vitit kaluar me raportin e këtij viti. Pra, ajo që quhet papunësi e perceptuar. Pra si e mendojnë të rinj problemet e tyre. Dhe nga vjet ka qenë 30%, pra 3% e të rinjve janë ankuar që papunësia është problem, këtë vit ka vajtur 39%. Ndërkohë, nëse shikojmë statistikat e vërteta të papunësisë, edhe aty kemi rritje të papunësisë të rinjve, sidomos të papunësisë mashkullore. Statistikat e vërteta, se statistikat e Instatit dalin ndryshe. Shikoj, jo, këto janë statistika ndërkombëtare, sepse janë statistika të bazuara mbi të dhënat e organizatave serioze dhe ka dhe një të mirë që edhe Organizata Botërore e Punës që është ILO, edhe organizata edhe vetë Bashkimi Evropian janë duke monitoruar të dhënat statistikat në të gjithë vendet e Ballkanit, sepse janë duke përgatitur në fakt që të kenë statistika të integruara për shkak të integrimit evropian. Kështu në këtë aspekt papunësia në të dyja nivele, pra qoftë ajo e perceptuar, pra si e shikon njëri çështën e papunësisë, qoftë ajo në shifra reale, vërtet janë problematike në të dyja aspektet. Nga ana tjetër, ajo që neve na shqetëson dhe që del tepër qartë në raport, është viti i dytë që ne bëjmë një raport kombëtar rinia në Shqipëri. Dhe nga viti i kaluar në këtë vit ne shikojmë shumë pak ndryshime për sa i përket situatës së të rinjve në Shqipëri. Që thotë si qeveria qendrore, pra ashtu edhe bashkitë nuk kanë marrë ose kanë marrë shumë pak masa, të cilat do të bënin të mundur sigurisht ndryshimin e situatës të rinjve në Shqipëri. Dhe për mua kjo është një ndër faktet më thelbësore, pra pavarësisht se ka raporte të cilat tregojnë që situata e rinjve është tepër e vështirë, e papranueshme. Përsëri ne nuk shikojmë pra marrjen e masave serioze të atyre institucioneve që e kanë për detyrë të punojnë për të rinj dhe që sigurisht të zbatojnë politikat dhe strategjitë që qeveria ka miratuar për këtë qëllim. Në fakt ishte edhe një dhënë që doli nga raporti tek niveli i besimit të rinjve që një ditë do të kenë zgjidhje për shqetësimet e tyre. Ishte mbi 90% kjo dhënë, çka është dhe nëse vrasim shpresën është problem shumë i madh. Dhe ky është problem më i madh se papunësia reale nëse e gjykojmë. Në fakt, ne jo më kotë vendosëm statistikën 90%. 90% e mosbesim të rinjve ndaj qeverisë, ndaj punës së bashkive, do thotë që thuajse të gjithë të rinjtë në Shqipëri, pra vetëm një 10% i vogël, pra 90% të rinjve nuk mendojnë që qeveria ka aftësinë të ndryshojë situatën ku ata janë. Dhe kjo vlen sigurisht për bashkitë. Ne kemi shpresuar që nëse do kishte zgjedhje tamam si do dushte mbase. Ne kishim shpresuar që çështja e rinjve do të bësh një çështje thelbësore. Fakti që zgjedhja në fakt nuk u bën me pjesëmarrjen e opozitës, çon dyshime a do të jenë të rinj pjesë e programit të këtyre bashkive, shpresojmë që dhe kjo mbet një çështje do të shikojmë në fakt, do ta shikojmë përpara nesh, do të shikojmë se çfarë do ndodh në fakt me zgjedhjet lokale. Por nga ana tjetër, ajo që vlen për të marrë në konsiderat është fakti që qeveria ka tashmë 6 vjet kohë që duhet kishte investuar të rinj. Pyetja është pse nuk ka investuar qeveria tek të rinjt, pavarësisht faktit që ka mbi 5 vjet që statistika e largimit të rinjve nga Shqipëria dhe e dëshirës për të larguar tregojnë që ato janë në rritje. Pra nga 72% që ka qenë në vitin 2016, raporti i fundit ka treguar që janë diku mbi 80% e të rinjve që duan të largohen nga Shqipëria. Pra, kjo vrasja e shpresës që ti me të drejtë e thua, është një vrasje shpresë që ndodh gradualisht, por që ndërkohë është e verifikueshme. Fakti që një numër kaq i madh të rinjve, pa 80% duan të largohen, tregojnë që nuk janë të lumtur as me jetën e qytetit të tyre, as me jetën e shtetit të tyre dhe shikojnë një të ardhmë më të mirë vetëm në një vend tjetër të Bashkimit Evropian përgjithsisht. Ky raport nuk erdhi, le të themi, një raport i qetë për sa i përket angazhimit të rinor, sepse ne patëm në fund të 2018-s, fillim të 2019-s, protestën e studentëve minimalisht, por dhe protestat e tjera që janë zhvilluar nga parti politike të cilat kanë patur të rinj brenda tyre. Vazhdojmë ta kemi të vakët prezencën e rinis në vendimarrje?
Shiko, nuk është vetëm çështja. Ose më saktë, duhet të jemi ndoshta edhe me drejt për pyetje. Kjo rini apo bën presion tek qeveria, tek qoftë lokale, qoftë qendrore për të kërkuar të drejtën e vet? Që unë mendoj që ka një zgjim televizies rinore. Më thënë, në qoftë se shikonim në ato termat objektiv, pa diskutim, mund të thoshim që është një rini thuajse e fjetur. Megjithatë, nga ana tjetër, unë besoj që janë organizatat rinore ato që janë zëri i rinisë fund të fundit. Dhe në këtë aspekt, fakti që pjesë raport është një nga drejtat kryesore për të rinë në Shqipëri është shumë inkurajuese. Nga ana tjetër, fakti që ne arritëm me shumë vështirësi të kthenim ligjin e rinisë mbrapsh për përmirësime, tregojnë që zëri të rinjve, nëse vjen i organizuar pa diskutim, mundet të prodhoj pasoja pozitive. Qeveria në fund të qershorit, siç e dini dhe vetë, solli një ligj, do thosha të tmerrshëm për sa i përket të rinjve, kërkonte që t'i vendosë të rinë në kontrollin e një partie politike, jo thjesht qeverisë, por edhe një partie politike. Gjë e cila sigurisht të kundërshtua haptazi nga rrjeti kombëtar për të rinë në Shqipëri, nga ne si CRCA, pa diskutim. Ajo që unë vura do thosha që ishte dhe sukses ishte që edhe ndërmjet deputetëve, përposa atyre të opozitës, por dhe atyre që janë të opozitës, pra pati diskutime serioze për sa përket këtij fakti, pra pse kërkon qeveria që të vendosë të rinë nën kontroll, pra ndërkohë që në fakt baza e demokracisë është liria e individit. Dhe unë mendoj që fakti që qeveria në një moment e kuptoi që duhet tërhequr nga ai ligj i tmerrshëm dhe shumë keq i përgatitur mbi të gjitha, pa diskutim tregoi që tentativa të tilla ju ka ardhur fundi dhe që nuk mendoj se kanë patur sukses më ndonjëherë. Tani ne jetojmë në një Shqipëri që është këtu një vend shumë absurd, me të drejtën. Këtu ka kriza politike në çdo sekond, në çdo minutë, dhe që edhe vetë të rinë ndonjëherë nuk din si ti përshtaten këtë realiteti. Po të shikojmë në raport dhe nga anketa që ne kemi bërë me të rinë, janë 84% të rinjve që mendojnë që parti politike nuk mund të zgjidhin çështjet e tyre. Pra nivelet e mosbesimit ndaj qeverisë, ndaj bashkive, ndaj partive politike janë kaq të larta sa kjo është një thirrje e hapur për qeverinë, për bashkitë, për të gjithë partitë politike, për të gjithë politikanë, deputet, ministra, ndryshoni mënyrën e të qeverisurit. Nuk mundet të vazhdojmë më të qeverisim në këtë mënyrë, dash brenda partive politike, dash në bashki, dash në qeveri, sepse ne po i shpijem të gjithë të rinj në vende të tjera, nuk do jetojnë më këtu. Dhe nëse ka një statistikë e cila është e frikshme, është e dhimbshme, në të gjithë Ballkanin të rinjtë janë pakënaqur me qeveritë e tyre. Në të gjithë Ballkanin, po të shikosh një ndër frikat më të mëdha që ka BE-ja, në gjithë raportet që nxjerrin, është braktisja masive e shteteve të Ballkanit, përfshirë Shqipërinë në këtë rast. Shqipëria ka numrin më të lartë, vendi i parë në Ballkan, braktisja e shteteve të Ballkanit nga të rinjtë dhe nga të rejat. Që do thotë, e para do të kesh një plagje popullsisë jo natyrale, pra siç është ajo që quhet progresioni natyral, ku sigurisht çdo moshë zënson njëra tjetrën, por do të kesh mungesa në aftësitë e shtetit dhe të gjithë kompanive, biznesit, për të patur njerëz për të punuar. Këta njerëz që ikin në thotë që dikush do azyrën e tyre, sepse nuk do ketë biznesin, nuk do ketë njerëz mjaftueshëm për të punësuar, ne si shoqata pa diskutim, shteti nuk do ketë mundësi që të punësojë njerëz të rinj, sepse këta njerëz janë larguar nga vendet e tyre. Pra të gjitha këto janë shqetësime tepër të mëdha. Një shqetësim tjetër që ne kemi çuar në raport është fakti që mos investimi tek rinia i shpirë një pjesë të rinjve drejt ekstremeve. Do thotë që ata mund t'i bashkojnë lëvizjeve ekstreme të djathta, të majta apo edhe fetare, gjë që i bën në fakt, do thosha, çështjen e mos investimit të rinia shumë herë më të urgjente për të marrë në konsiderat. Ne nuk duam që të shikojmë njerëz që shkojnë luftojnë për ISIS apo edhe për grupe të tjera ekstremiste, sepse në fakt, nëse ti nuk investon drejt te rinia, burgjet do mbushen plot, dhe kjo është e vërtetë, dhe të dhanë tregojnë këtë gjë, dhe pa diskutim kemi njerëz që kanë vajtur, kanë luftuar në Siri apo në vende të tjera, dhe gjitha kanë qenë të rinj, kanë vetë bashkë me familjet e tyre. Pra të gjitha këto për ne janë tepër shqetësuese. Të përqendrohemi pak te rinia, jo tek ajo se çfarë po bën qeveria për ta dhe ka humbur niveli besimit tek kjo rinë. Rinia vet, përveç se tashmë kemi një rini gjysmë të zgjuar për shkak të protestave që ata kanë bërë. Çfarë do ta nxirrte, ose më saktë çfarë do ta bënte të riun të ndihej i ri dhe të reagonte?
që t'i falej edhe gjaktësia e moshës, në kuptimin që të reagonte për të drejtën e vet, sepse gati këtë apatinë e kanë të gjithë dhe ndoshta të duan të dalin nga apatia dhe ne po flasim kot. Që në fakt, çështja e apatisë të rinjve, dhe kjo del qartë në raport, nuk është një problem thjesht i të rinjve, është një problem i qeverisë dhe qeverisjes për të gjitha. Sepse në historia ka treguar që në gjithë ato vende ku ka një apati të theksuar nga të rinjve nga anën qytetarëve, tendenca është që të instalojnë qeveri që janë të ekstremit ose që janë jo demokratike. Pra do thotë që nëse elita politike në Shqipëri mendojnë që Shqipëria nuk duhet të jetë një vend demokratik, por duhet të jetë një vend ku autokracia dhe autokratët duhet të qeverisin, atëherë ta pranojmë këtë fakt, të biem rehat dhe mos pretendojmë që ka as integrim evropian, as në një nivel demokracie të mirëqenë në Shqipëri. Shiko, mënyra se si të rinë dhe të reja, dhe mbase kjo është një thirrje për të rinë dhe të reja, është nëpërmjet kërkimit të llogarisë e para të atyre që na qeverisin, të thotë kryetar bashkërie, kryetar qeverie, deputet e tjerë. Pra gjithë atyre njerëzve që janë në qeverisje. E dyta, organizimi në organizatat e tyre. Nuk mundet, pa diskutim, çdo njeri ka të drejtën në fund të dritës të jetë një zë i vetëm në luftë me shtetin e vet po të dojë, por nga ana tjetër organizimi i jep forcë zërit të rinjve. Kështu që pa diskutim është një ftesë për të gjithë të rinj të reja ku ata janë në qytete, në përfshatra, organizoni 3, 4, 5 të rinj, bëni bashkë, krijoni grupe vullnetare të rinjve dhe mundoni të ndryshoni situatën ku ju jetoni. Nuk mundet më, po them, një fshat ose një qytet tjetër të vinë të rinj nga Tirana apo dhe të rritur nga Tirana për atë punë e të thonë që duhet bërë kështu. Vetë ne duhet jemi ata që komandojmë jetën pra e qyteteve tona, e fshatrave tona, e shtetit tonë në fund fare. Dhe unë besoj që mbase kjo është thirrja që ne kemi për të rinj. Organizoni, kërkoni llogari dhe mbi të gjitha mos lëni askënd që ty të shkel të drejtat. Pikërisht kjo duhet të jetë argumenti për të cilin të funksionojë si element për zgjim, se nëse do të presim, do të vazhdojmë të presim dhe asgjë do ndryshojë. Dhe kanë treguar vitet këtë. Rjeti kombëtar për të rinj në Shqipëri, organizatat pa diskutim, kanë një rol thelbësor në këtë moment ku vërtet rinia është në apati. Dhe unë mendoj që, prandaj them që në fund të ditës kanë për detyrë elita politike, të rinj që janë pjesë e këtyre elitave, të kuptojnë që Shqipëria nuk mund të vazhdojë më kështu. Nëse ne vërtet duam të bëhemi një vend i avancuar, nuk mund të avancojmë pjesë. Pra sot po avancojnë gratë, nesër të rinj, pas nesër fëmijët. O të avancojmë të gjithë së bashku në mënyrë të barabartë, secili sipas mundit, dhe sipas aftësive, sipas takatëve, por nuk mund të avancojmë duke lënë me 0,01% të buxhetit të rinin. Kjo është një pyetje ime, duke qenë se buxhetet ndahen gjithmonë në fund dhjetori, fillim janari është miratuar dhe fillon shpërndarja e allokimi i fondeve. Për rinin, a kemi ndryshime në buxhet? Jo, ka ndryshim të buxhetit vetëm për sa i përket studentëve. Ka një rritje të buxhetit, jo një rritje e konsiderueshme, dhe përsëri kjo rritje e buxhetit nuk është rritje që u shtua, por u hoq nga buxheti që ishte për fëmijët dhe u kalua te studentët. Që përsëri u arnua buxheti? U arnua buxheti. Që do thotë, nuk u shtuan fondet, le themi u morën nga XZ i buxhetit të madh të shtetit shqiptar dhe vendosën për rinin ekstra, por buxheti i Ministrisë së Arsimit u la aq sa ishte, me një shtesë shumë të vogël, dhe brenda për brenda u bën ato arnimet e buxhetit të arsimit dhe u morën nga buxheti i fëmijëve janë dhënë buxhetit të studentëve. Ne kemi ankuar, kemi kërkuar sigurisht që buxheti nëse do rritet në shifra efektive dhe jo t'ju merret fëmijëve t'ju jepet të rinjve. Por Ministria dhe sigurisht qeveria vazhdon të thotë që kaq është buxheti dhe kaq është mundësia jonë. Në bindjen tonë pa diskutim që ky nuk është menaxhim buxheti, pa diskutim tregon që është keq menaxhimi i këtij buxheti dhe ka vite ti ke qenë vetë prezente që ne ankohemi në mënyrë të hapur dhe kërkojmë që 5%, paktën 5% e buxhetit të shtetit jepet, e GDP-s, të jepet vetëm për arsimin e prodhimit të përgjithshëm. Po. Dhe në fakt kjo nuk ka ndodhur, vazhdon, bile këtë vit është shumë interesante, në vend që të rritet qoftë me 1%, ka vajtur 1%, ka vajtur 0,1% më pak. Do të thonë nga 3.1 që ka qenë bie, këtë vit ka vajtur diku tek 2.9, më thënë 0,2% ulje. Pra që do thotë që edhe buxheti total i arsimit
në shifra absolute nuk u rrit pa ul për atë qëllim. Dhe sigurisht që njerëzit më të drejtë pastaj kanë të drejtë pyesin, ku shkojnë lekët tona, ç'a bëhet me lekët tona, pse nuk investohet te qytetar, po pse investohet për rrugë. Dhe kjo është e drejta që mbase ne duhet të pyesim. Pse po shkojnë lekët tona në fund të ditës të gjitha për PPT, pra për këto ndërmarrjet, le themi bashkëpunim për publik privat, dhe nuk shkojnë për qytetar, për shërbime më të mira. Dhe në fakt jeta, historia dhe vetë shkenca ekonomike ka treguar që nëse ti investon te qytetari, ato lekë të kthehen me trefishin e ti investime. Ndërkohë që ne vazhdojmë të investojmë për rrugë që akoma nuk i kemi. Dhe kjo është e patolerueshme. Të mbetim pak te niveli besimi, duke qenë se është problem shumë i madh. Besimi mungon jo vetëm te qeverisë, por edhe ndaj organizatave. Duke qenë se ndaj partive po edhe nga organizatat jo qeveritare apo edhe grupet religjioze të cilat punojnë me rinin. Çfarë po ndodh? A ka rënë të gjithë në apati apo nuk është fituar ende besimi që të jetë një grup që të ketë mbështetjen e rinis apo të ndezë zellin e rinis? Shiko, në fakt, unë mendoj që në një mjedis ku ka një apati të përgjithshme ndaj qeverisjes, automatikisht nuk mundet të ketë, të thosha, një vlerësim pozitiv të organizatave. Është e pamundur. E dyta, dhe që kjo është po e marr si një vetë kritik në fakt, domethënë është e fakti që sa mundësi kemi ne si organizata të përgjigjemi këtij realiteti ku ne jetojmë. A do merremi me problemet më emergjente që kanë fëmijët dhe të rinjt, apo do merremi, dhe kjo është pyetja, thash po e marr si vetë kritik, apo do merremi me atë që quhet organizimi rinor. Sot për sot janë shumë pak organizata që merren me organizimin rinor, thash hiq rrjetin që të paktën ka një organizim i cili është nivel kombëtar, por edhe po ta shikosh sa po shkon, ka disa qytete që ti shkon dhe nuk u ka organizata rinore, që për mua personalisht paktën është totalisht e pabesueshme, por është realitet. Që do thotë, ne duhet nisim e para të nxisim të rinë të krijojnë grupime të organizata, dhe nuk ka nevojë të kenë ligjore, më mund të jenë grupime rinore vullnetare se si ndalon kush, është drejtë e qytetarit në fundit të organizohet. Statojnë njësoj si biznesi, kështu që edhe mund mos regjistroni. E vërtet. Jo, nëse nuk e vërtet, po e dyta, të rinjt duhet të kuptojnë që nëse nuk reagojnë. Dhe kjo është mbi të gjitha çdo gjë, pra nëse nuk reagojnë si punë studentëve, askush nuk do kujtohet për ta. Kështu në këtë aspekt është një ftesë për të rinj, për të reja. Çoni, reagoni, kërkoni llogari ndaj atyre të zgjedhurve lokal që keni, nuk ka rëndësi si u zgjodhur, në fund ditës ata janë aty në zyrën e tyre, kërkoni llogari atyre çfarë do bëni për të rinj. Dhe nëse nuk bëjnë ose nuk kanë ndërmend të bëjnë gjë për të rinj, protestoni çdo ditë, një i vetëm ti jesh aty. Me një pankartë protesto, mjafton ti tregosh atyre njerëzve që ti nuk je dakord me mënyrën si bëhet politika dhe qeverisja në qytetin tënd apo në shtetin tënd. Pra këto janë të gjitha ato veprime që ne mund të bëjmë. Dhe sigurisht që ne kemi kohë që bëjmë luftë me qeverinë në kuptimin pozitiv të fjalës, që ka nevojë të rriten investimet për organizatat rinore. Po unë e shikoj shumë të larg këtë gjë, sepse unë nuk mendoj që qeveria shqiptare është interesuar që të ketë organizata fuqishme rinore. Fakti që me ligje ta deshën difuznin të gjitha nën hyjshmin e tyre, kur i thon, pa diskutim tregojnë që qeveria nuk është gati të mbështesë organizatat rinore. Te hyjmës, unë mendoj që kur nuk është rritur buxheti për ndihmën ekonomike, po kërkoni luks në këto kushte. Shiko, kjo është përpjekja dhe kjo është lufta jonë, kupton, dhe unë nuk mendoj që kjo luftë mbaron, ose jo vetëm nuk mbaron tani, po për më tepër nuk mendoj se ka ardhur koha të dorëzohemi. Momentin që do dorëzohemi, atëherë duhet pranojmë që shkoj jetojmë një shtet që nuk respekton dëshirat tona, qëllimet tona, nuk respekton të drejtat e qytetarëve, nuk respekton nevojat e qytetarëve, atëherë duhet të ikim nga ky vend, nëse kështu i vetë. Më kupton, kështu që unë mendoj që duhet të japim pak edhe këtë qasjen më pozitive në drejtim të fakti që ne kemi mundësi të ndryshojmë disa gjëra. Dhe unë mendoj që kjo është ftesa për çdo të ri dhe të re. Së bashku ne mundet të ndryshojmë vërtet situatën ku jetojmë, që të gjithë së bashku.